du jek baka ta komanda spepka. Rasëm gërtin, me në gërtin. Selfie, selfie. Selfie, to. Grian. Afërëm. Na, na, mërë. Hai, ka hazëri, bo zërëm lejan. Hai, hai. O, ti nëkë më që. Pas, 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 pas. Rakërdin. Marathon. Tull, a. Kapshtin. Afërëm. Ai, bitëkom. Sano. Isëm shal, zurna. Balabali. Asëf, klerni. Afërëm. Isëm bilëm. Sik fërri. Dujan. Dujan. Papula, sëma ka. Sama, sama, sama. Balënda. Parasel ka. Sama i bale. Tuti. Fërri, fërri. Kësë këtë më qëllë për ka ta në vini. Pas, pas, pas. Dal, dal. Nia, nia. Më rishë ka fërre? Pat, pat jenë. Ej, tabran. Balja? Ama janë sama bu. Sama. Sama? Kërdin. Kërdin. Dësë khosh. E? Ta? Lëkati khojnë zutë.